Sot Luizi, kercen me kengen e Butrintit dhe puth Kiaren. Disa shikues nuk mund të mos pyesnin nëse kjo ishte vetëm një loj tjetër, një dredhi për të fituar zemrat e audiencës dhe për të siguruar që Kiara nuk do të eliminohej, megjithatë. Të tjerët besojnë se dashuria e Luizit për Kiaren është e vërtet dhe se veprimet e ti ishin thjesht një pasqyrim i lumturisë dhe përkushtimit të ti ndaj saj. Në fund të fundit, historia e tyre e dashurisë ishte shpalosur para syve të shikuesve që në javën e parë të konkursit dhe për të gjithë ishte e qartë se ata duhet të ishin bashkë, pavarësisht nëse veprimet e Luizit ishin apo jo pjesë e një loje. Nuk mund të mohoj ndikimi që lidhja e tyre kishte tek konkurentët e tjerë dhe shikuesit në shtëpi. Dashuria e tyre ishte një fener shpresë dhe pozitiviteti në një shtëpi plot dramë dhe tension, dhe ajo solli një ndjenjë gëzimi dhe lumturie shumë të nevojshme për çdo që i shikonte, ndërsa konkurenca vazhdoi. Historia e dashurisë së Luizit dhe Kiarës vetëm sa u forcua dhe ata u bën një çift i preferuar i fansave për të cilin të gjithë po kërkonin. Dashuria e tyre e vërtet për njëri tjetrin dhe besnikëria e tyre e palëkundur vërtetuan se dashuria e vërtet mund të lulëzoj me të vërtet edhe në vendet më të pamundshme, në fund. Nëse veprimet e Luizit ishin apo jo pjesë e një loje u bë e parëndësishme. Ajo që kishte më shumë rëndësi ishte dashuria dhe lumturia që ai dhe Kiara sollën në emision dhe ndikimi që lidhja e tyre pati në zemrat dhe mendjet e shikuesve. Historia e tyre ishte një kujtesë se ndonjëherë, dashuria me të vërtet mund t'i pushtoj të gjitha.